Vrasja në ish blog dorëzohet pas 4 muajve në kërkim Ervin Mata. Ervin Mata, biznesmen i shpallur në kërkim për ngjarje në ish blog, është vedorzuar mbrëmjen e djeshme në policinë e Tiranës. Mata prej 4 muajve në kërkim ka zgjedhur t'i dorëzohet drejtësisë. Ende nuk dihet se në çfarë kushtesh e ka ndërmarrë një veprim të tillë. Kujtojmë se Ervin Mata është përfshirë në konfliktin me armë të ndodhur në 5 tetor në një lokal në ish blok, ku qëllua për vdekje Fabiol Gaxha, ndërsa mbeton të plagosur Ervis Martinaj dhe Elio Hato. Gaxha dyshojt se u qëllua për vdekje nga ish komandoja Mervjol Bilo, i cili vion të jetë ende në kërkim. Por ndërsa fillimisht pati dyshime se konflikti erdhi si pasoj e një nga cmimi që ishte bërë të fejuarës e Matës, këngëtarës i njohur Elvana Gjata, hetimet vazhduan dhe për motive që kishin të bënin për prishje të pazareve të drogës. Ja dhe dinamika e ngjarjes. Rreth orës 21:30 minuta, përpara se të ndodhte krimi në lokalin në pronësi të Redi Popeskut, që ndodhi në rrugën Ibrahim Rugova tek ish bloku, kanë qenë të pranishëm disa persona. Në banak ndodhej 36-vjeçari Ervis Martinaj, i shoqëruar nga shoku i tij, Elion Hato, duke pirë verë. Ndërsa në një tavolinë tjetër ishin të ulur i dashuri i këngëtares Elvana Gjata dhe dy miqtë e tij, Fabiola Lushi dhe Geldo Hoti, si dhe truproja e saj, me Vjol Bilo, njëkohësisht dhe miku tyre. Personi që ka qelluar dyshohet të jetë 41-vjeçari Mervjol Bilo, truproja i këngëtares dhe i të dashurit të saj Ervin Mata. Nga të shtonat kanë mbetur të plagosur edhe Ervis Martinaj dhe Elion Hato.